Mbrëm në Tetov është hapur ekspozita e tituluar Artet e Bukura e organizuar nga nënzënësve të medreses Isabeu Paralelia e Vajzave Shtrirë në Tetov në bashkëpunim me Myftininë e Tetovës. Kjo ekspozita është hapur në kuadrë të manifestimit qendror Muhamedi Aleyhisselam, simboli i moralit. Me këtë rast, fjalë për shëndetse mbajti drejtori i Paraleles në Tetov, Beqir Mehmeti. Edhe pse gjatë studimeve apo gjatë mësimit, arsimimit, nënzënësit të rregullt kanë mësu mësimet të cilët janë të parapara me plan program, krahas tyre kanë patë edhe aktivitetet tjera. Si rezultat i aktivitetet tjera, pra e kemi sot edhe ekspozitën të cilën ne e kemi mërtu Artet e Bukura, e cila ekspozitë është organizuar nga profesoresha jonë nderuar Qendis Zeqiri, ka dhënë kontribut mjaft të rëndësishëm në këtë drejtim. Edhe si kontribut kuptohet për të arriturat e suksesit, jo vetëm të medreses son, po në medreseve të përgjithsi, është kontributi i realitetit të Bashkisë Fetare Islame, ku në të bërë pjesë gjithë poftit të cilët i kemi paranesh, të cilët në kam përkra në çdo hapje tonë. Po ashtu këtë ekspozite për shëndetje dhe kryetari i Bashkisë Fetare Islame, Suleman Efendi Recepi dhe muftiu i Myftinisë së Tetovës, Qani Efendi Nesimi. Kam kënaqësi të veçantë që sot gjendem këtu me ju dhe në mesin tuaj, në shenjë të respektit, dashurisë ndaj të mallit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në thotë, Paralelia e Shtrirë e Vajzave në Tetovë ka paraqitë një punë artistike dhe e kanë emërtuar Artet e Bukura. Dhe kjo është aktiviteti i nxënësve tona që gjitha ne, përveç mësimit, përveç shkollimit, në të thotë, janë aq të vetëdijshme që nuk lanë asnjë segment të jetës pa shfrytzuar dhe merren me punë dore. Puna e dorës është art artistik dhe nuk mundet asnjë sen tjetër ta zaventson, sepse flet me gjuhën e vetë speciale që e ka. Ajo është duhet ta shiqosh, duhet ta ndëgjosh, duhet ta përjetosh dhe duhet ta përjetosh kënaqësinë e artit, se do të thotë feja islame nuk është vetëm fejë. Islami nuk është vetëm fe. Islami është fe dhe shtet. Feja si fe dihet se çka është. Tu në këtë vend fjalët ndoshta janë të shumta. Kur flet puna, flet vepra, të cilën e lexon syri, i cili komunikon me shpirtin e njeriut. Ndryshe, s'ka mundësi të lexohen këto fjalë të bukura, të shkruara kështu bukur dhe të ekspozuara kaq bukur nga një dorë e mrekullueshme e nxënësve tona, e nxënësve tona të medreses së Isabeu Paralelia e Shtrirë këtu në Tetov. Prandaj, edhe njëherë falenderoj medresantët, falenderoj gjithë juve, falenderoj profesoreshën dhe profesorët, në krye me drejtorin general dhe me koordinatorin, dhe në veçanti ju falem gjithë juve, e sidomos kryetarin ton të respektuar. Pas ekspozitës në salën e madhe të Qendrës për Kulturë në Tetov, është mbajtur manifestimi qendror fetaro-kulturor me rastin e ditëlindjes së Muhamedit Aleyhisselam, ku nxënësit kishin përgatitur një program të pasur fetar dhe kulturor me ilahie dhe poezi kushtuar Muhamedit Aleyhisselam. Në këtë manifestim morën pjesë edhe 13 myftinitë e Maqedonisë.